Quieto. Nipa, Jarona, Shok, Ishola gjithmon për ti edhe këtim, ma ju në një këtë rrë. Komtari Amditeka i nga Istokus me Milem Lapin, Ismet Demen, dhe Mamet Ardin, i cili është përkësisht në Belgjik, dhe Ishola të zotit të gjithë që ka punojnë në mërgim, një ditë shumë shpejt bëhen bashkë, e gjithë të në Kosovën tonë, shumë të pasur që e gjithë. Oh, I'm